Në shtëpinë e Ullirit në Tivar u mbajt koncerti i Bërbilis si pjesë e aktiviteteve promovuese të albumit me të njëjtin emër të duetit muzikor kroat Dina dhe Mel, këngëtarja dhe muzikologja Dina Bushić dhe kitaristja Melita Ivković. Organizatori i koncertit ishte Qendra për ruajtjen dhe zhvillimin e kulturës së pakicave në Malë të Zi, për nder të javës së pakicave në Malë të Zi. Publiku pati mundësinë të shijonte këngë tradicionale të arbrezhve të Zares. Drejtori i qendrës Gzim Hajdinaga theksoi rëndësinë e ngjarjes. Ky koncert edhe një herë na ofroi pasurinë e trashëgimisë muzikore të një komuniteti paraardhësit të cilit kanë origjinën nga Shestani i Tivarit, e që rreth 300 vjet më parë u vendosen në zonën e Zares. Pikërisht fal projekteve të tilla, tradita dhe meloditë e tyre vazhdojnë të jetojnë dhe të prekin një audiencë të re, ka thënë Hajdinaga. Još jednom dobroveče svima. Vi ste primetili da sam ja na ulazu vas dočekao kao da ste mi kod kuće, iako normalno jesam kod kuće ili u baru, pa i u svakom gradu u našoj Crnoj Gori svi smo u svoju kuću, ali sam osjetio za potrebu da vam se zahvalim, pošto u ovim danima ima dosta aktivnosti, a baš vezano su za priču koja govore o davnini, onome što je temelj očuvanja identiteta jednog naroda, a to jesu Arbanasi koji dolaze iz ovih naših krajeva, a žive danas u Zadru. Hvala vam što ste svoj dragocen vikend i 1 uru ili 1 sat odvajali, ali to je dokaz da svi mislimo isto, da treba poštovati ono što jesmo, da volimo samog sebe, jer inače ne možemo se pohvaliti da možemo poštovati i voljeti druge. Të nderuar miq, dashamirë të kulturës, sidomos ju që keni ardhur për Ulqinit, ju falenderoj dhe edhe një herë mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në këtë shtëpi të Ullirit. Domethënë vetë Ulliri flet për dashurinë që ka. Moderatorka vas je uvela u cijelu priču. Suvišna je svaka priča, nego više sam izašao, iako po protokolu nije bilo predviđeno da vam se obratim, ali više iz poštovanja prema vama, zbog onoga što sam rekao da ste odvojili vaše dragoceno vreme da budete s nama. Ja mogu da obećam da zajedno sa mojim saradnicem u Čekumu, mi puna usta pozivam vas da dođete, zajedno radimo na projektima koje će da govore, a to je čuvanje identiteta, razvijanje kulture, jer ona je univerzalna, to je blago jedno svakog naroda pojedinačno, a u tom sveukupnom mozaiku, u mostu komunikacije među ljudima, jeste i blago Crne Gore. Htio sam kratko, kad te ponese priča i poštovanje prema vama, mnogo sam govorio. Hvala vam, neka živi kultura, sve najbolje. Faleminderit, Elimir Karosu. Albumi Birbili përmban këngë të harruara të arbrezhve të Zares të interpretuara në dialektin e tyre origjinal. Këngëtarja Dina Bushić që mblodhi materialin qysh në vitin 2000 gjatë studimeve në muzikologji, duke regjistruar këngëtarë autokton, shumë prej të cilëve nuk jetojnë më sot. Nga kjo lënë gjatë viteve 2017-2020 u përgatit albumi me mbështetjen e muzikantëve të njohur Miroslav Tadić, Edin Karamazov dhe Yvet Holzwarth, violinist. Pa Arbanasi su došli sa područja tromeđe, dakle same Mletačke republike tada, zatim obronaka Rumije, dakle iz sela Šestani, Brisku i Livari, došli su na područje Zadra prije, evo sljedeće godine će biti ravno 300 godina. Pa nije sačuvan albanski jezik, zato jer se zapravo on miješao s godinama sa hrvatskim jezikom i sa talijanskim jezikom, tako da danas ne možemo govoriti o albanskom gegijskom, već o arbanaškom govoru koji je s vremenom se tako transformirao i mijenjao i zato je jako specifičan. Albanski je baza, ali je s vremenom se mijenjao, kako se što zaboravljalo, unosile su se hrvatske i talijanske riječi. Arbanasi koji su došli sa ovog područja, dakle današnje Crne Gore, pričaju gegijski, a oni koji su otišli na Siciliju pričaju tosk. Poznati Arbanasi su Božidar Kalmeta, političar, Đani Maršan, pjevač, Tomislav Ivčić, pjevač, Mladen Grdović, Zoran Jelenković i naravno Pino Đerđa, košarkaš.
Pa ja sam muzikologinja i po majci sam arbanaška. Ovaj projekt je nastao iz mog istraživanja, i to znanstvenog istraživanja, kojeg sam provodila još kao mlada djevojka, a danas, s obzirom da su sačuvane zapravo fragmenti i mali dijelovi pjesama, sa nekom našom zajedničkom invencijom, Melita Ivković, gitaristica i ja, radile smo zajedno na nekom, ajmo reći, dodavanju i na dodanoj vrijednosti koje smo unijele sa svojom klasičnom glazbenom naobrazbom, ali i sa raznim drugim mediteranskim utjecajima. Pa zapravo dolazimo kada nastupamo i u Albaniji i u Crnoj Gori i na Kosovu zapravo su prepoznali naš projekt. Dobrodošli smo vrlo često i drago nam je da možemo predstaviti ono što se sačuvalo i jako je zanimljivo da ljudi iz ovih krajeva vide kako se tradicija transformirala i mijenjala, kako ona nije kamen, već je ona živo tkivo i kako je na jedan prekrasan način se suživjela sa hrvatskom kulturom i danas tako živi. Arbëneshi vendite për ti zemra po mule e për ty unë tash po kjoj me shumë lot po të lishoj pinat me fundon po jesi në higjumi kam me pa nuk e boj vishar bëneshi kur me ndonj mu vjen me kjo në jetë e voj unë tash po shkoj zembrem tempo të lishoj nuk po dir kur ka me po mos me ndonë në këtë arroj pregdetje karma po me ndonë kum po shkojnë kjo jeta jo ma përqish po mu lishoj ne jetë të vojta po shkoj nuk moj me te arrua përse unë shëm të dua e për ti unë tash po kjo Hvala lijepo. E bukur more
si të lash mas të parë. E bukura more si të lash e mas të parë. Si të lash, si të lash, si të lash, mas të bash. Si të lash, si të lash, si të lash, mas të Atje kam unë zonjën mamën, atje kam në tim bëllak. Atje kam, atje kam, atje kam në tim bëllak. Të gjibuluar, të gjibuluar, të gjibuluar në ndje. Elluj, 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 è un per ti, è un per ti, è un per ti dalla pazza e dall'upa che steverte se zemrai mi je Me këtë akt, artistët dëshmojnë se nuk i harrojnë rrënjët e tyre dhe këndimin shqip, edhe pse janë larguar nga trojet e tyre shekuj me parë.